Kuhemi në imagjinatën e kryetarit për Parim Rama. Po them kështu për shkak që ndër vite kemi pasur premtime për transformimin e këtij tregu, gjë e cila nuk ka ndodhur gjatë këtyre viteve, sepse ky treg është në gjendje mund ta quaj të mjerueshme dhe këtë mund ta dëshmojnë dhe pamjet të cilat ju po i shihni. Mirë po, kjo gjë nuk ka qenë e vetmja gjë shqetësuese për gjatë këtyre ditëve, sepse një problem tjetër dhe një shqetësim tjetër kanë qenë dhe çmimet e këtij tregu dhe jo vetëm. Shumë qytetarë, figura publike e po ashtu edhe zyrtarë të politikës kanë bërë reagimet e tyre nëpërmjet rrjeteve sociale, ku kanë qenë shqetësuese këto çmime, ku për shkak që një prej tyre është dhe çmimi i fasuleve, kilogrami i tij arrin deri në 8 euro dhe kjo ka qenë shumë shqetësuese për gjithë ata të cilët kanë kaluar nga ky treg dhe kanë qenë të nevojshme për të kryer të gjitha pazaret e nevojshme. Gonxhe? A pushojmë tregtarë, a ka qytetarë të interesuar cilët po kalojnë andej pare dhe tregtarët po shitë që i kanë vendosë produktet e tyre të shitjes? Si është atmosfera atje? Ndonë se në orët e hershme të mëngjesit, këto lëvizje kanë munguar, por që tashmë vetë se kanë filluar që dhe tregtarët të vendosen në vendin e tyre së bashku me produktet e tyre. Mirë po, sa i përket kësaj pjese, ne tentuam që të flisni me dikë nga tregtarët, por që ishte e pamundur për shkak që ata nuk pranuan që të flisnim për këtë pjesë. A e pe gjenta na i kënë të ushty për të pasoll, a malja në malira, diçka? Në fakt, kërkova për ata të cilët kanë fasule në tregjet e tyre, por që për momentin nuk është që kemi parë akoma. Krejt shka ne pushohem, janë pem dhe perime të tjera, por që nuk pranuan që të kemi më shumë informacion rreth kësaj. Me rëndësi fasuljen e qesin në shqitje pa tjetër mas dite. Me pas të gatshëm për ditët në vjem. Falemderit shumë Genta për këtë lidhje direkte të presim në studio. Atërmet që kemi qenë në lidhje direkte me kolegën ton Genta Gashi, e tani pas kësa lidhje direkte me Prishtinën, kalojmë në qytetin e Prizrenit, atjena pret kolegu jonë Nuhi Saliu. Mirë më nxes, Nuhi. Mirë më nxesim,